Përshëndetje dhe mirë se vini në tutorialin e radhës nga mësimi në Shqip. Sot do të flasim mbi operatoret në sql. Operatoret në sql I ndajmë në disa kategori. Fillimisht kemi operatoret aritmetik, siç janë mbledhja, zbritja, shumëzimi, pjesëtimi, mbetja, fuqia, rënja katrore e tjerë. Kemi operatoret e krahasimit, siç janë më e madhe, më e vogël, baraz e ndryshme e tjerë. Kemi operatoret logjik, siç janë and, not dhe or. Gjithashtu kemi operatoret bitwise, të cilët ne nuk do I mbulojmë në këtë tutorial, pra janë një ndër konceptet e avancuara që mbase mund t'i shikojmë në të ardhmen. Le të vazhdojmë duke I parë konkretisht këta operator. Kam ndërtuar një tabel të quajtur math, pra për veprime matematikore, e cila ka dy kolona x dhe y dhe kam insertuar disa vlera në këto dy kolona. Skriptet do I gjeni të gatshme në përshkrimin e kësaj video për vlerat në këtë tabel, prandaj nuk është e nevojshme që t'i shkruani vetë. Në qoftë se ekzekutojmë këtë skript, do shikoni këto vlerat që janë në këto dy kolona, dhe tashmë le të vazhdojmë fillimisht me operatoret aritmetik që ne mund të përdorim. Operatoret aritmetik mund të përdoren midis dy kolonave ose më shumë kolonave, por mund të përdoren midis një ose më shumë kolona dhe një vlere statike. Çfarë dua të them me këtë? Për shembull, supozojmë që duam të krijojmë një tabel që përmban shumen e vlerave x me numrin 2. Në një situatë të tillë, le të ndërtojmë një tabel me dy kolona, ku fillimisht do jetë vlera x dhe kolona e dytë do jetë vlera x plus 2, dhe kësaj mund t'i japim një emër, themi x modified, pra x I modifikuar, dhe e ekzekutojmë. Tashmë po të shikoni, në anën e majt kemi vlerat e x-it, në anën e djathtë do të shikoni që kemi vlerat e x-it plus 2. Pra në rastin ton, shuma është aplikuar mbi vlerat e kolonës x dhe një vlere statike të dhënë. Mirë po, shumën ne mund të aplikojmë, siç e thash, dhe midis dy kolonave. Le ta shikojmë për shembull këtë shumë të aplikuar mes kolonës x dhe kolonës y. Le të zbresim me poshtë, do themi x plus y as x modified. Le të vendosim x y modified për thjeshtësi. Ta ekzekutojmë sërish këtë query dhe do shikoni që në kolonën e tretë do të kemi shumen e x-it me y-in. Madje për ta vërtetuar një gjë të tillë, le të shtojmë dhe kolonën y në listë. Pra 1 plus 3 4, 2 plus 34 36 dhe kështu me radhë. Siç e shikoni, veprimi mund të kryhet mes një kolone dhe një numri statik, mund të kryhet midis dy kolonave, por mund të kryhet dhe midis dy ose më shumë kolonave dhe një vlere statike, si në rastin ton ku ne mbledhim vlerat e x-it y-it plus 3. Në qoftë se ekzekutoni këtë skript, do shikoni që rezultati final është si përbërje e shumës së dy kolonave me numrin 3. Të njëjtën gjë ne mund ta bëjmë me operatoret e tjerë aritmetik ku ka kuptim veprimi, si në rastin e minusit, për shembull, ose të zbritjes. Të njëjtën gjë mund ta bëjmë dhe me këtë operator ose me operatorin e shumëzimit. Pra do të marrim vlerat përkatëse, mund të vendosim të njëjtën gjë për pjesëtimin. Pjesëtimi rrumbullakoset në vlera të plota. Pra për shembull, 1 pjesëtuar për 3 do të shikoni që është 0, pra rrumbullakoset. Ose 2 pjesëtuar për 34 është e barabartë me 0, ose minus 3 pjesëtuar për 5 është e barabartë me 0. Pra gjithmonë mbajeni mend që rrumbullakoset në vlera të plota. Përveç këtyre operatorëve të thjesht, kemi dhe operatoret e rënjes katrore. Për shembull, le të gjejmë rënjen katrore të x-it. Për ta bërë një gjë të tillë, vendosim një vijë vertikale dhe një vijë të pirret, pra duket pak a shumë si shenja e rënjes katrore të x-it. Në qoftë se ekzekutojmë këtë skript, do shikoni që kemi një error që na thot rënja katrore e vlerave negative nuk ekziston. Çfarë do thotë kjo për ne? Kjo do thotë që kolona x ka të paktën një vlerë negative dhe për këtë rast skripti nuk mund të ekzekutohet dhe si rezultat ne duhet të vendosim një kusht where ku x-i është më I madh se sa 0, sepse jemi të sigurt që këto vlera reale kanë rënjë katrore.
Në qoftë se vendosim këtë kusht, do shikoni që tabela do jetë më e vogël sepse ka vetëm vlerat pozitive, mirë po skripti ekzekutohet me sukses dhe do të marrim rënien katrore të secilës vlerë. Në të njëjtën formë ne mund të përdorim fuqinë. Pra kjo është shenja e fuqisë dhe përcaktojmë në çfarë fuqie e duam numrin ton. Pra në këtë rast themi x-i duhet të jetë në fuqitë e tretë dhe të shikoni që është 2 në fuqitë e tretë 8, 4 në fuqitë e tretë 64 dhe kështu me radhë. Këto janë pak a shumë operatoret aritmetik. Le të shikojmë tani operatoret e krahasimit, siç janë më e madhe, më e vogël e tjerë. Ne sapo pam operatorin më e madhe se sa 0, pra kemi thënë where x-i është më e madhe se sa 0 në rastin e shkuar. Në qoftë se duam të themi më e madhe baraz, thjesht shtojmë shenjën e barazimit. Nëse dëshirojmë të vendosim të kundërtën më e vogël baraz, thjesht ndërrojmë kahun e shenjës së parë. Nëse dëshirojmë të themi më e vogël, thjesht vendosim shenjën më e vogël. Nëse dëshirojmë të vendosim baraz, pra vendosim thjesht barazimin. Nëse dëshirojmë të themi e ndryshme, vendosim pikë çuditëse baraz, ose kemi edhe një shenjë tjetër më e vogël, më e madhe. Pra kjo tregon që kushti duhet që x të jetë i ndryshëm nga 0. Në qoftë se ekzekutojmë këtë query, do të marrim vlerat përkatëse. Pra është e njëjta gjë me këtë shenjen që sapo pam. Këto janë pak a shumë operatoret e krahasimit dhe nga vetë emri operatoret e krahasimit do të thotë që vendosen pas fjalës kyçe where, përgjithsisht sepse këtu vendosim të gjitha kushtet e krahasimit. Kategoria e tretë janë operatoret logjik and, or dhe not. Operatorin and e kemi parë vazhdimisht, pra në fjalën shqipe do të thotë dhe na shërben për të kombinuar më shumë se sa një kusht. Për shembull themi ku x është i ndryshëm nga 0 dhe y-i është më i madh se sa 1. Mund të vendosim një kusht të çfarë doshëm, kjo nuk ka rëndësi, por të kuptojmë që fjala and na lejon që të përcaktojmë më shumë se sa një kusht. Le të printojmë dhe një herë x-in dhe y-in dhe për ta vërtetuar do shikoni që y-i do jetë gjithmonë më i madh se sa 3. Nëse dëshironi që y-i të jetë më i madh se sa 5, për shembull për të nxjerrë jashtë loje vlerën 3 dhe vlerën 4, mund ta bëni një gjë të tillë, le të themi më e madhe se sa 5, do shikoni që vlerat reduktohen, pra kemi më pak. Mirë po, operatori and na siguron që të dyja kushtet në anën e majtë dhe në anën e djathtë janë plotësuar. Operatori i rradhës quhet or, në gjuhën shqipe do të thotë ose, dhe ky operator na siguron që të paktën njëri kusht plotësohet. Pra, ose x i ndryshëm nga 0, ose y-i më i madh se sa 5. Në qoftë se ekzekutoni këtë kusht, do shikoni që kemi më shumë vlera, sepse për çdo rresht ose për çdo rekord, njëri nga kushtet plotësohet. Le të marrim një rekord të çfarë doshëm. Për shembull, kur x është -3, do të thotë që ai është i ndryshëm nga 0, pra mjafton që ky kusht të plotësohet dhe rekordi do të shfaset. Edhe pse y-i nuk është më i madh se sa 5, mjafton që kushti i parë plotësohet, kjo tregon që vlera do të kthehet. Operatori not funksionon në forma të ndryshme kur kombinohet me fjalë kyçe të ndryshme. Ne do shikojmë një rast të thjeshtë, themi kur x-i nuk duhet të bëjë pjesë në një grup vlerash. Për shembull, nuk duam që x-i të jetë 1, 2 ose 4. Do themi where x not in, hapim dhe mbyllim klap, vendosim 1 shpresje 2 shpresje 4. Çfarë kemi thënë? Me jep vlerat e x-it dhe y-it nga tabela math, atje ku x-i nuk ndodhet në këtë grupin e vlerave që rrethohet me këto klapa rrethore. Po ta ekzekutojmë, do shikoni që pikërisht x-i 1, 2 dhe 4 nuk shfaqet në listë. Në qoftë se hisni operatorin not, në këtë rast kemi thënë me jep të gjitha vlerat ose rrjeshtat ku x-i ndodhet në këtë listë. Pra është e anasjellta. Dhe në këtë rast do kemi vetëm 3 rekorde, sepse në këto 3 rekorde x-i është ose 1, ose 2, ose 4. Pra në këtë situatë thjesht operatori not ka kuptimin e përjashtimit. Pra përjashton të gjitha vlerat x që ndodhen në një grup të caktuar. Mirë, po ky operator ka kuptime të tjera nëse kombinohet me fjalë kyçe të tjera. Kjo është e gjitha çfarë kemi përgatitur mbi operatoret, bashkë mirupafshim në tutorialin e radhës.